Okay. Yep, keep going. Yep, there we go. Okay, we've got, hey guys, you ready to go? Got it. We're transitioning because we started out talking about Balkan Islam, but in the pre-modern era, in the Ottoman times. Folëm për Islamin në Ballkan, por në kohën para moderne. So, Tani do flasim për historinë moderne të Ballkanit. yeah, so this slide just transitions from the beginning of the modern era to the present. Ky slide është tranzicioni ndërmjet historisë së hershme të sundimit otoman në Shqipëri edhe më pas në Ballkan, në fakt. And all we're trying to do is make a few highlighted statements here. Edhe thjesht do nënvizojmë disa gjëra, do bëjmë disa deklarata kryesore. So in the earlier class, we were talking about the rise of Islam. Në klasën e mëparshme, në orët e mëparshme, folëm për rritjen e Islamit, avancimin e Islamit. Which came with the Ottoman Empire. Që në fakt vjen në atë pjekurinë e vet me perandorinë otomane. It created communities that were Sunni Muslims and Bektashi Muslims. Krijoi komuniteti Sunni, komunitete Bektashi në Shqipëri, në Ballkan. Some other kinds of Sufis too, but that's not significant. Ka edhe Really. disa lloje të ndryshme sufis, por janë pak më të parëndësishme për ne në këtë periudhë të historisë. That history was changed or impacted with the rise of European nationalism. Kjo lloj historie që do flasim tashti ka lidhje gjithashtu edhe me rritjen e nacionalizmit evropian. So in the late 19th century, Pra, në fund të viteve 1900, viteve 1800, you have a rise in nationalism. kemi tani një rritje në nacionalizëm. And that's a huge change Ky është një ndryshim shumë i madh, because you start self-identifying by your nation. sepse tani është koha kur shtetet fillojnë dhe vetë identifikohen. Say in the pre-modern world, you could say you're an Albanian. Pra, para kohës moderne, ti mund të thëj jam shqiptar. But the borders of your land would shift. Por ajo qëndrimi yt nacionalist nuk përkonte me kufit që ishin, as me mënyrën e administrimit. So you're identified less by sort of like legal constitutions and treaties than you are by traditions, by your language, culture. Domethënë edhe ajo nacionaliteti përkufisohesh ndryshe atëherë, kishte të bënte me kusht administronte si po administronte, se sa me atë çfarë ne e quajmë sot identitet kombëtar. The same nationalist wave that crashes through Central Europe, Eastern Europe, Western Europe, Southern Europe comes to Albania. Por koncepti i nacionalizmit, i kombit, nacionalitetit, është koncept modern, nuk është koncept paramodern, nuk në mesjet nuk ekzistonte, në kohën e hershme nuk ekzistonte. Por kjo lind në Evropë, edhe lind në Evropë pak a shumë në kohë, edhe në Evropën qendrore, edhe me hungarezët, edhe me polakët, edhe me gjermanët, edhe në Ballkan gjithashtu kemi tash ndërgjegjësimin e grupeve etnike që e shikojnë vetëm ndryshe nga ky grupi tjetër etnik këtu. The significance of nationalism is that it clashes with the status quo. Rëndësia e nacionalizmit është kjo se vjen edhe përplaset me situatën status quo, me situatën siç e ka gjetur aty dhe që nuk po e lëviz njeri. In 1878, you still have an Ottoman Empire present. Në 878 ke ende një perandori romake që sfundon, një perandori otomane.
With the rise of nationalism, though, you start having competition. Por me fillimin e lëvizjes nacionaliste kudo nëpër Evropë dhe Ballkanit, tash ke konkurrime, Between Albanian nationalists ke nacionalistët shqiptar që konkurrojnë and Sunni imams that answered to the Ottomans. nga një ramp ke imamët suni që janë besnik perandorisë otomane. So you end up with divisions. Dhe nga ana tjetër ke bektashistët që bektashint që mbështeshin nacionalizmin. Edhe kështu që tani ke një arsye tjetër për përplasje brenda. So with the majority of Sunnis supporting the Ottoman Empire, Me shumicën e popullsisë sunite që është për Osmanlin, and the majority of Bektashi Muslims supporting nationalism, edhe për shumicën bektashiane që është përkundra Osmanlisë edhe për një komb më vete, a primarily secular state. po edhe kryesisht për një komb sekular, jo komb islamik. So those two sides clash. Edhe këto të dyja përplasin edhe brenda në Ballkan edhe në Turqi edhe në Shqipëri. The Balkan Wars in 1912 and 1913 make everything more volatile. Dhe tani luftrat ballkanike 1912-1913 e bën situatën akoma dhe më të paqëndrueshme. In 1914 you have a wave of riots in Albania. 1914 ke trazira sunite kundër bektashive në Durrës, është revolucioni që do përse disa herë, edhe më mrapa kur vjen revolucioni Haxhi Kamilit, është revolucion sunit. Durrës is ground zero. Edhe Durrësi është ground zero, është pika, është qendra e betejës. So religiously led riots spread throughout, especially the southern half of Albania. Pra trazira sunite fillon dhe shpërndon kryesisht në pjesën jugore të Shqipërisë. And that creates more of a tension and a division also. Edhe kjo krijon një përçarje, krijon edhe tension Between Sunnis and Bektashis to some degree. ndërmjet sunitëve dhe bektashive deri një farë mase. And it also inflames the emotions of Sunni Muslims and the minority Christians. Kuptohet që përshkallëzohet tash këtu edhe një situatë e paqëndrueshme ndërmjet sunit edhe të krishterëve në Shqipëri. So if Albania is characterized by tolerance in general, Pra nëse në përgjithësi thuhet që Shqipëria karakterizohet nga toleranca, World War I was not a tolerant time. periudha historike e luftës së parë botërore nuk ishte periudhë tolerance. That tension crossed all the way from World War I into World War II. Dhe ai tensioni tani transmetohet që nga koha e luftës së parë botërore. You have a division. Kemi atë kryengritjen kundër Princ Vidit, me këta muslimanët e Shqipërisë mesëm, po që ishte kryengritje sunite, dhe pastaj transmetohet edhe përkthehet edhe në luftën e dytë botërore. So Sunni Muslims generally support the Italians who occupy Albania. Interesante, sunit mbështesin Italinë fashiste gjatë luftës së dytë botërore. The Bektashis actually work alongside of first the Greeks and then the British and then the resistance. Nga ana tjetër bektashit bashkëpunojnë me grekët, bashkëpunojnë me britanikët, me amerikanët për kundra fashizmit në Shqipëri. So I don't know if that's taught in schools or anything, but that was the Not a reality. word, not a word. Nuk paktën kur un kam qenë në shkollë, kjo gjë nuk është thënë, Aleandro ka marrë tash i vonë, ende nuk thuhet. I found out partly because I downloaded books that were written by Brits that were part of the SOE. Un i di këtë gjë sepse kam downloaduar PDF, libra, ato biografi të ushtarëve britanik që kanë qenë pjesë e konvojës britanike, ato kolonel britanik që kanë qenë si
ushtarak që kanë qenë në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore dhe janë shënimet e tyre. So in a way, it's a little bit of a secret history. Kështu që ndoshta kjo është arsye pse është pak një histori e panjohur për ne shqiptarët se në veri këto nuk i lejonte. The significance really is that it just shows there were divisions within the culture and society. Kjo është për me thënë thjesht këtë me dhënë prova që kishte një ndasi në shoqërinë shqiptare në atë kohë. So the fact that a place like this place Fakti që një vend si Shqipëria exists as I've known it with peace and harmony. I love being here. ekziston me këtë lloj tolerancë që keni dhe unë pëlqen shumë të jem këtu në Shqipëri. I also like going down the street and seeing a lady who was, I would say, you couldn't tell she was a Muslim, but she's walking with holding hands with another lady who is obviously a Muslim. Por gjithashtu më pëlqen që janë dy goca kanë dalë gjyre pazarit në punë të tyre, njëra është e veshur me burka me këto gjërat, po është kap dorë për dorë me një gocë tjetër që është e veshur në mënyrë tepër moderne me minifund, edhe po ecin rrugës për qejfin e I tyre. like it. Më pëlqen. Right? I'm comfortable with it. Jam shumë komfort me një pamje të tillë. But the fact that it is that way in 2022 doesn't mean there aren't long periods of time where that sort of thing is Por fakti që është kështu në 2022 s'do të thotë që ka qenë kështu luftën e parë, luftën e dytë botërore. after the war, of course, as you know better than I, Eastern Europe went into a communist period that lasted for 50 years. Siç e dini shumë mirë, mas luftës së dytë botërore, gjithë Evropa qëndroi në dore, vjen në errësirën komuniste në gjithë epokën për 50 vjet. You had at the beginning of the communist period, you had Muslim support. Në fillim të periudhës komuniste, komunistët kishin mbështjetjen e muslimanëve. There are exceptions to it, Ka disa përjashtime, por shumica e muslimanëve ishin pro-komunismit. but generally speaking, you have an encouragement by the Muslim leadership to support this new socialistic sort of thing that hasn't really happened yet. Domethënë kishte një lloj ca disidenca zëra aty e këtu, por si komunitet musliman këtu ishin në mbështetje të lëvizjes komuniste në Shqipëri. It's not a kingdom and you're not sure yet it's going to be a dictatorship. Tashi në atë kohë askush nuk e din kjo do bëhet mbretëria, do bëhet diktaturë, nuk i din, nuk i kuptojnë idetë mirë, por e kanë mbështet. But then the regime becomes open and you begin to see what the consequences are. Por pastaj regjimi komunist kristalizohet se si ka ndërmend që të jetë, edhe gjërat sqarohen se çfarë do ndodhi tash me fen në Shqipëri. Established religion becomes the enemy. Besimi, establishmenti fetar tani është armiku I qeverisë, Both Christians and Muslims. si për të krishterët ashtu edhe për muslimanët. So even if early support from some elements of Islam were supporting the new regime turns on them. Edhe pse që në fillim Islami e ka mbështet ardhen e komunizmit në Shqipëri, më mbrapa tani komunizmi I kthehet Islamit. At the very beginning of the Iranian the imams were supported by the Communist Party. Për shembull, kur vjen puna për revolucionin e imamëve në Iran, imamët në Iran mbështeteshin nga Partia Komuniste. And the idea there was, by the communists, was that we'll use the imams and then when the time is right, we can overthrow them. Dhe ishte ideja që ne do t'i mbështesim imamët se këto tash janë drejtuesit, tërheqin popullsinë nga mbrapa, momentin e dur do t'i presin gjithë dhe kokat edhe do jemi ne në krye të lëvizjes. The imams got there first. Por imamët ja pran atyre kokat në fillim. So they rounded up and killed communists. Kështu që imamët I rreshtuan gjithë komunistat dhe I vranë, se kishin mësuar mësimin këtej në Shqipëri. So, They had learned the Albanian lesson, I guess. more irony. Kjo është ironia. So in 67, Islam is banned. Në 67-ën ndalohet Islami. 740 mosques. Janë ato detajet aty 740 xhamit, 538 që shkatërrohen. Yeah, so the mosques and the techies are all shut down. Mhm. And then can't open up again until the regime comes to an end. Okej, kemi hapjen 92-shin.
When I showed up in Tirana in 2001, Kur unë erdha për herë të parë në Tiranë në 2001-shin, I remember having a worship service in a Baptist church in Enver Hoxha's house. ky ka shku ditën e diel për adhurim ke kisha e Hirit, ku është Genci Cesula, ka qenë dhe pastor o provost, që ishte ke shtëpia në Verë në Tiranë. Which to me was a delicious moment. Që për mua ishte një moment i shijshëm. So by that time you could see everything has changed again, and Edhe kuptohet në atë kohë ti kuptoshe e shikoje qartë që çdo gjë kishte ndryshuar. it throws everything up in the air in some ways. Ka një farë mënyrë i hedh gjithë ato gurat e shahut lart në ajër. So on one hand, you got rid of the kind of dictatorship you had before, but you don't have a stability yet. Kështu që nga një anë ti ke hiq afe diktaturën komunistëve, po nga ana tjetër gurat e shahut janë akoma në ajër dhe nuk e din se ku do binë aty në tabel. After 92, you have a revival of, I would say, Orthodox Sunni Islam. Në mas 92-shit ke një rilindje të ortodoksisë, por dhe të islamit suni në Shqipëri. And that's fueled by enormous sums of money. Edhe që fuqizohet nga një masë e pafundme parash në Shqipëri. That flood into the entire Balkan area. Edhe që në fakt përmbyti vetëm Shqipërinë, por edhe gjithë Ballkanin. As you see, the money comes from Saudi Arabia, from Turkey. Lekët vijnë nga Arabia Saudite, nga Turqit, nga Malajzia. It builds schools, hospitals, Ndërtojnë spitale, shkolla, çdo lloj gjërash. Muslim banks open. Ka banka islamike, fondacione islamike, disa nga ato i merr FBI, i arreston. That make money, but they do it in a way that doesn't get them in trouble with the Islamic establishment that prohibits usury. Ka banka islamike në Shqipëri, edhe në Ballkan, edhe japin lek me fajde, por i bën një mënyrë të tillë që të mos hynë, si thoshin, gjunah me sistemin islamik që në fakt e ndalon dhënien e lekëve me interes, dhënien e borxheve me interes, pa ato çfarë bëjnë bankat. Where Islam grows, it grows sort of in two areas. Aty ku rritet Islami, zakonisht rritet në dy drejtime, në dy sfera. A revival of a kind of traditional Islam. Së pari zgjojnë atë islamin tradicional që kanë aty në vend. Which grows in some of the rural areas. Që rritet edhe rizjohet në zonat rurale, jo qytetare. And they become good recruiting grounds for Salafi Muslims. Dhe ato bëhen zona rekrutimi tani në Shqipëri për grupet salafike që vinë edhe rekrutojnë në Shqipëri. Urban intellectuals. Nga ana tjetër, intelektualët e zonave qytetare, they have many choices. Ato kanë shumë zgjedhje. They can be evangelical Christian if they want. Mund të bëhen ungjilltar, mund të bëhen ungjillor. They can be krishterë ungjillor. Hip secularist. Mund të bëhen sekularist, socialist, artist. Some of them become Bektashi Disa prej tyre bëhen dhe Bektashi. It's just sort of out there, it's different. Sepse është një opsion më tepër, është një opsion ndryshe, është mistik. Pse jo? A change from the long past is there's interfaith marriage becomes very popular. Po ajo që është ndryshe nga kaluara është ashi që janë martesa ndërfetare dhe tash është e zakonshme. So it's just important to see how things get updated. Pra është interesante dhe e rëndësishme për me pas se si gjërat transformohen edhe ndryshojnë. Me, I know you know these things. I'm just putting the slide up there so that the lesson makes sense. Unë di që këto gjëra ju i dini, por po ju them që me formuat e pamjen e përgjithshme. I did a little search just to find out what Islam looks like across the Balkans. Isha interesuar, bëra një lloj kërkimi për të parë se si duket, si përjetohet Islami gjatë gjithë brezit Ballkanit. Who are those ladies in the picture? Kush janë këto gratë në këtë foton? What country are they from? Nga cili shtet janë ato? It was such a cool picture. I had Është një foto e bukur, më pëlqen pamja. Maybe. Kosovo, maybe. Serbians? They're Bosniak. from Kosovo. They're from Kosovo?
Yep, there. So I did two things on the slide, though. I show you what percentage of, the estimated percentage of Islam in 2020 was. Shikoni, në vitin 2020, Kosova ka And I also talk about what the majority language group is of those Muslims in that country. edhe atë grupin gjuhësor në këto vende. In other words, if the vast majority of Muslims, vast majority of Kosovars are Muslims, they're also Albanians. Pra, shikojmë aty që nëse Kosova është 100% shqiptar, 90% janë musliman. You see the difference between Kosovo and Albania. Dhe shikon ndryshimin mes Shqipërisë dhe Kosovës dhe Shqipërisë. So you're talking about Albanian people in both, Pra, po flasim për shqiptarët të dyja anët, por ka ndryshime. but far more of them are Muslims by percentage in Kosovo than they are in Albania. Pra ka më shumë përqindje, 90 deri 100% janë musliman. And then, Në Shqipëri janë 50 deri 7% musliman. then you see in North Macedonia, you still have a very significant percentage of Muslims. Maqedoninë e Veriut, 30 deri në 50% janë musliman, me ata janë shqiptar. It's not a majority, but it's a very significant. Nuk është janë mazhorancë, por janë një minoritet shumë i rëndësishëm. And among the Muslims, the majority are Albanians. Edhe nga muslimanë, nga 50% e muslimanë që janë Maqedoni e Veriut, shumica prej tyre janë shqiptar. But the majority of non-Muslims in North Macedonia are Slavs. Dhe shumica atyre që nuk janë musliman, Maqedoni e Veriut, ato janë slav, janë bullgar. So those are little facts that are worth remembering. Këto janë fakte që ja vlen me i majtë mend. Particularly if, God willing, the Reformed Church in Albania connects, keeps connecting and grows in that sense, and then makes connections with other people. Dasht Zoti, kisha e reformuar në Shqipëri vazhdon dhe rritet, lidhet me njëra tjetrën, formohet në një denominacion, edhe do jetë detyrueshme e nevojshme që edhe më u lidh me kishat e tjera të reformuara në rajon, me inkuraju dhe ato. You see that the Bulgarians have a pretty significant percentage, a minority of Muslims. Most of them, though, are situated in very distinct communities, so they're not spread out that Në much. Bullgari, nga ana tjetër, shikon që janë 10-20%, shumica janë slav, por ata që janë musliman nuk janë të shpërndarë siç janë të shpërndarë dhe tëmpleksur në gjithë Shqipërinë, por janë gjithë të koncentruar në xhepa të zakonshëm. I was going to include Romania, but the numbers are just too low. Do vendosja aty dhe Rumaninë, dhe Rumania është pjesë e Ballkanit, po numrat për Islamin janë kaq të ulta aty sa që nuk ja vlen me vendos. Maybe I will. I mean, I may change it and put that in. Ndoshta në tarme. But if we're going to do that, the Romanians, the country is about 3%. Po Islami në Rumani është gati 3%. And probably 90% of those live along the Black Sea. Dhe ndoshta 90% ati 3% të aty janë në detin e Zi. So it's not spread out. Pra nuk janë të shpërndarë në gjithë Rumaninë. Janë të koncentruar një vend. The second part of that slide Pjesa e dytë e atij slajdit aty talks about the newcomers. Flet për këta që janë afruar tash Ballkanit kohët e fundit, ngritja e Islamit selefist. The Salafi Muslims in Albania are just following a trend in other countries. Ata po ndjekin të njëjtën metodologji që kanë bërë edhe në vendet e tjera. And that includes Africa, Asia, North America, Europe. E kjo nënkupton Afrikën, Azinë, Evropën, Amerikën e Veriut, gjitha këto vendet ku janë shpërndarë. It may not be huge. We may not be talking about a huge population. Mund mos flasim për një numër të madh selefistësh në Shqipëri, but it's high impact. Po ka impakt të madh. It's fueled by a great deal of money from the Gulf. Fuqizohet nga një masë madhe leku që vjen nga Gjiri Persik. And it creates madrasas and other schools and
hospitals and so on. Nga gjyra arabike, nga vendet arabe, pra janë lek nafte. Edhe krijojnë organizata fetare, janë suni, bëjnë bamirësi, It has consequences. edhe kjo ka pasoja. So you find that Albanians that in the 20th century had developed the capacity for basically getting along without killing each other. Pra, deri në vitin 2016 ti ke një popullsi shqiptare, 3-4 besime historike fetare që kanë aftësinë që me bashkëtu i nxjerr syt njëri tjetrit. Supplying in 2016, supplying 100 jihadists. Por në vitin 2016 shikojmë që Shqipëria çon 100 xhihadist në luftë edhe 18 vdesin. Given the small population, that's a lot. Duke pas parasysh popullsinë e vogël, 2 milion e gjysmë, 100 mund mos duken ai gjë të madhe, po janë shumë. So the way I look at it is that even though you can say most people are not going to be like that, Ti mund thosh, okay, shumica e njerëzve nuk janë këta. you would be right. Edhe është e vërtet, But they can have a large impact, por ata mund të kenë një impakt të madh. not only in the effects of their violence, Jo vetëm në efektin që kanë ato përmes violencës tyre, but also the effects in dividing the population, por në efektin që ato kanë në përçarjen e popullsisë islame në Shqipëri. right? Because they could force you to decide whether you're for them or against them. Sepse ato mund vinë dhe të detyrojnë që ti jesh ose me ata ose kundër tyre, dhe e bëjnë, e kanë bërë në xhamin Shqipëri, o me ne, o me sunit, o me ne, o me bektashit. Do you do anything about them or do you ignore them? Duhet i injorosh ato çka duhet bësh për ta, duhet bësh ndonjë gjë apo asgjë. It just becomes a divider. Pra bëhet të vendosin këta në një ullkryq, pa që ti duhet marrësh një vendim. So let's look at the next slide. So what about the last one? I found it interesting. The void. Yeah. Yeah, I kind of danced around it just now, but I did say it. What I was alluding to was they were creating division. Pra, përreferosh asaj që krijohet një boshllëk edhe ato e ndajnë boshllëkun dhe më shumë edhe pastaj e përdoren atë mes sunitëve dhe bektashive, edhe që në Kosovë njërin që na ndjetën. So in best case, you used to be able to just get along. Worst case, you ignore each other. But with the Salafis, sometimes they rob you of the ability to limit your choices to those two things. Pra, ti mund të kesh opsionin që ti jesh ose suni, ose bektashi, ose suni ose shiit. Por këto salafit vinë edhe ta heqin ty këtë opsionin e zgjedhjes, thotë jo, s'ka, vetëm me ne o vritesh. Dhe ky është problematika tjetër. So sometimes it sort of pushes you towards having to make choices that you didn't want to make. Pra kjo është ato të shtyn ty të bëjnë zgjedhje që ti s'ke dëshirë t'i bësh. You know, the temperature rises in the communities. Këta kur vinë bëjnë që temperatura të rritet në këto komunitete islamike. Sometimes those old battles, those old conflicts between like Shia and Sunni start coming back again in a different Edhe rizjohet kujtesa e përplasjeve të vjetra sunni shiit. Remember, if you're a Salafist, you're committed to a universal caliphate. Mba mend, nëse je musliman sulufi, ti i je përkushtuar idesë të një kalifati mbarbotror. That's ruled by one party, one place. Që sundohet nga një kalif, nga një vend i caktuar, nga ai cili ai don të sundojë gjithë botën. That's what they're thinking. Kjo është çfarë ato dëshirojnë. So if you're a big fan of Erdogan in Turkey, Pra, nëse je i thtar i Erdoganit në Turqi, për shkak nëse voton për Erdoganin në Turqi. now personally, I actually think he's kind of a fake, but that's just me. Opinioni im është që Erdogani është klan, luan lojra. But he'll act as though he's renewing the caliphate in Istanbul.
Por ai e prezanton veten sikur ai është ai që do të vendos kalifatin dhe votojnë ata. That's why you reopen Kura Bizanti këta e bën në xhami, që nga kohat aturët ai ishte muzeum, nuk përdor si objekt kulti, ishte objekt kulturor. Ky tani shkon dhe e rihap si xhami qëllimisht, që me fitu këto pikët, me thanë. So it was built as a church in the 6th century by the Emperor Justinian. është e ndërtuar në shekullin e 6 nga perandor Justiniani si kish, nuk është xhami. It was the largest church in the world for 900 years. Kisha më e madhe në gjithë botën për 900 vite. But when the Ottomans conquered Constantinople, Por kur otomanët pushtuan Konstantinopolin, it's immediately consecrated as a mosque. me njëherë shëntërohet si xhami. And then in 1922, when the Ottoman Empire completely collapses, Dhe 1922-shin, kur Perandoria Otomane përfundimisht shkatërrohet and the Republic of Turkey is born, dhe lind Republika Turke, which is a secular që state, është një republikë, është një shtet sekular, then Hagia Sophia does not go back to being a church, and it doesn't remain a mosque, it becomes a museum. ajo Sofia nuk thet në kish, nuk qëndron në xhami, por bëhet muzeum. Last year, it reopens as a mosque. Vjeta hapen si xhami. So is somebody trying to suggest that Turkey is now the center of a new caliphate? Të kuptohet ai bën këto gjëra që me të bëtit mendoj se Erdogani po e kthen Turqinë në qendrën e kalifatit. I think only the real, like, Salafists might think that. Mendoj që vetëm selafistët e ngazollon nga ky mendim se është i mundshëm. This is very committed people, so Janë njerëz shumë përkushtuar ndaj doktrinës tyre. they're going to create a problem. Kështu që ato do krijojnë probleme në The Turqi. average Sunni, a modern Sunni, Por sunit e zakonshëm, suni modern, if he's observant, nëse ai është observues, nëse ai është e praktikues i vërtet i sunizmit, is overseen by the office of the mufti. ai drejtohet nga zyra e muftiut. Muftis, you found them in different countries in Africa. There used to be a mufti in Jerusalem. Ka pas zyra e muftiut, ka qenë shpërndar, ka pas mufti në Afrikë, ishte zyra e muftiut në Jeruzalem, në Istanbul, There's one here as well. in Durrës, there's mufti of Well, yeah, Durrës. that's why I put it up there. Ja, prandaj e vendosa atë. So you have a mufti here. Pra ju keni një mufti këtu. Their purpose is primarily judicial. Qëllimi i tyre është juridik. Bëjnë gjykatsin. So they issue interpretations of the Sharia. They can put out a fatwa. Nxjerrin interpretimet shariatit, mund të shkruajnë deklarojnë një fetva. They oversee the administration of Sunni Islam, which is divided into areas. Ato administrojnë sunizmin në Shqipëri. And the purpose of that is largely to make sure that there's somebody overseeing the mosques in those places. Edhe qëllimi është që të kenë kontroll mbi xhamitë e tyre, që si kanë shpërndara. So if somebody dies or he retires or whatever, then they're the people that have to try and see who's going to come in and replace them. Edhe nëse një imam vdes, janë ato që bëjnë shugurimin e imamit të ri, e bëjnë ato për zgjedhjen. So you have three main areas. Kemi tre qendra kryesore, So you have the Tirana area, zonën e Tiranës, Shkodrës, yeah, you have the Korçë area, Korçë and then the Vlora. dhe Vlora katër. So there's nothing that significant about that. It's just an Kjo është administrative. mënyra tyre organizative. The problem that the muftis here in Albania have is that there are a number of insubordinate mosques You know, Albania? that do not submit to the Muslim committee in Albania. You have insubordinate Albanians. Who No. would think that? Mosques. They're like independent churches, independent Baptist Yeah. churches that they don't. It doesn't surprise me though.
It says on the slide, which is, to me, it's a little bit interesting that, Oh, I wanted to say that this Wow. independent yeah, mosques in Albania are Sulufi. They're Oh, they're the breeding ground of sure, that makes sense. do këto xhamit independente që nuk i nënshtrohen komunitetit musliman janë Sulufi, If you look at the janë slide, Wahabi. that's essentially what we're saying. We're saying that that the hierarchy is feeling pressure. Pra, çfarë po themi kështu që hierarkia tani e komunitetit musliman është në presion. From time to time, they felt some pressure from Western missionaries. Her pas here ato kanë ndier një lloj presioni nga misionarët e huaj, That comes and goes. që shkon edhe vjen. But the Salafists are the main source of pressure. Por salafistët janë burimi kryesor i presionit. One comment about Salafi Muslims, though, they have less leverage in Albania than they do in some of the other. Po salafistët në Shqipëri kanë më pak krah se sa në vendet e tjera. In Albania, their influence is countered Në Shqipëri ajo influenca e tyre shfuqizohet pak by the Turkish cleric Gulen. nga kleriku turk Guleni. It's hard to know what category to put that guy in. Është e vështirë me ditë se si me kategorizu Gulenin. Essentially, he seems to be more like a pre-Erdogan Muslim. Ai është më tepër për një islamik tipik turk para Erdoganit, do të thënë ajo forma e butë e islamit turk. His institutions, his universities that he started Ai ndërton institucione, universitete, spitale, are more secular friendly. janë më miqësore edhe duken në pamje sikur janë më sekulare. And that also potentially gets him some influence in Albania because Albania has something of a tradition of tolerance. Edhe ai bëhet i pranueshëm në Shqipëri sepse ajo tradita është që ne jemi vend tolerant. So you end up with two forces in opposition that are both foreign. Kështu që në Shqipëri ti ke dy forca që konkurrojnë me njëra tjetrën, të dyja të huaja, janë Sulufit edhe është shkolla e Gulenit. So you have this, yeah, that's right. You have those two in opposition with each other. Po. And you've had Salafi mosques in Albania physically attacked groups of the Gulen people and the Bektashis. Dhe kemi musliman nga xhamit selefi që sulmojnë fizikisht ndjekësit e Gulenit edhe të Bektashizmit. There's tension. Edhe ka një tension atje. And the tension may be growing. Dhe ka mundësi që tensioni të jetë në rritje. Next slide, we have the modern Bektashi. Këtu kemi Bektashizmin modern. The percentages and numbers are a little slippery, so don't worry about them too much. Statistikat janë gjithmonë të dyshimta në Ballkan. Kështu që mos i kushto shumë vëmendje. We have two young people here, so I can't quote Mark Twain. Nuk mund të, meqense kemi dy fëmijë, këtu nuk mund të citoj Mark Twain. You know that one? Got a piece of paper? No, it's okay. You'll want to remember it. I do. Won't tell him later. You should be dying to remember it. Anyway, so the numbers don't get too obsessed about them. Kështu që mos u rrisin shumë mendin për përqindjet. So in the modern era, Bektashism has actually gone through a lot of change. Bektashizmi ka psu ca ndryshime. And it goes down and it goes up. Numrat bien, rriten, ndryshojnë gjithmonë. From 1914 to 1922, Deri në 1922-shin, there was an almost civil war between Sunni Muslims and Bektashis. in Albania. Yeah. Kishte gati një luftë civile ndërmjet sunitëve dhe bektashive në Shqipëri. Edhe këto se dishin.
So that by 1922, which is also the year that the Republic of Turkey was born, E 1922 që është viti kur u themeluar Republika Turke, most techies are destroyed. shumica e teqeve shkatërrohen. In Albania? Yes. It's called his. When? In Albania, Yes. 1922. Yes. Yes, this is history. In historically speaking, they're destroyed, but most of them eventually get rebuilt. In Albania. Yes. Here, wake up. So Herë e parë që një ngjoj. 1914. So the years that we lost, 1914 to 1922. Pra vitet që u humbën në 1914, 1922. Historians like me live for this moment. Historianë si puna ime jetojnë për këtë moment kur gjej dikë që s'din diçka. I love doing this because people go, what? They did what? Gjëja më e mrekullueshme është kur ke dikë që thotë seriozisht kjo ka ndodhur. Kjo është koha e Haxhi Qamilit, okay? Është rrugësimi i Haxhi Qamilit. even before World War II, Pra edhe para luftës dytë botërore, the Bektashis were really on the ropes. Bektashit ishin në tërheqje, ishin vështirësi. They were running out of money. S'kishin të ardhura, They were running out of new dervishes, younger men. nuk kishin dervish, nuk kishin ardhje, nuk kishte gjak të ri për klerik. They were, they seemed like a throwback, like it was something that existed a long time ago, but it didn't keep up with the modern world. Edhe bektashizmi ishte si një fe antike që s'kishte evolu fare me botën që po evolonte dhe duke sigur historia kishte lënë mbrapa. They did slowly start to rebuild. Por filluan gradualisht që ta rindërtonin veten e tyre. And there's you guys probably don't know this, well, maybe you don't because you live here, Ndoshta ju nuk e dini këtë, se ndoshta e dini se jetoni këtu, but there's a lot of Bektashi marketing. po ka shumë ka promovim bektashizmit që është shumë I madh. There's salesmanship in America, Canada, Sot Australia. në Amerikë, në Australi, në Kanada, po promovohet shumë bektashizmi. There are several Bektashi techies in the United States. Ka shumë teqe bektashiane që hapen në Amerikë. This is not going to be the majority religion. E nuk do bëhet kur mazhoranca e besimit në Amerikë, kjo është dihet. But it's renewed interest in it. Por ka një interes ndër shumë. And it's also brought in a lot of money. Edhe kuptohet që sjell tash mbrapsht në kthim sjell shumë para. And that's allowed them to rebuild the remainder of the techies that were still. Edhe I ka mundsuar ata që tash me këto lekët nga perëndimi të rindërtojnë objektet e kultit humbura apo të shkatërruara nga luftrat religjioze apo dhe nga komunizmi. And renew the training of new dervishes. Edhe të rinisin trajnimin e dervishëve të ri. So these are things that we don't normally see, but they're going on. Këto nuk janë gjëra që ndoshta ju I dini apo që shikohen, por po ndodhen. And our culture, and I don't mean American, I just mean the contemporary culture, Kultura kontemporane, likes things perëndimore, that are different, interesting, cool, ka një lloj atraksioni ndaj gjërave që janë ndryshe, janë të çuditshme, janë të pazakonta. so the Bektashi is having a little bit of a comeback. Edhe kështu që bektashin kanë përjetuar një lloj rikthimi. Albanian Bektashism in particular is lobbying very hard to make Albania the center of the Bektashi world. I thought we already were. Por Billy thotë që bektashizmi në Shqipëri ka lobuar që të shpallet përfundimisht Shqipëria qendra e bektashizmit në gjithë botën. Albania always knew that. Nobody else knew that. Pra, shqiptarët e dinin që ishin qendër bektashizmit në botë, por pjesa tjetër e botës nuk e dinin që Shqipëria ishte qendra e bektashizmit në It botë. becomes important when a couple of techies open in Techies North shqiptarë. Carolina, for example,
And those people in North Carolina somebody will go, well, where's the head office? And they go, I think it's in Albania. That's what's happening. Edhe kjo është domethënë që ne e dimë që jemi qendra e botës, por bektashin në Amerikë nuk e dinë që janë shqiptarët qendra e botës. Weird because when we see news about like a Bektashi day, the head, the main person of Bektashi, it's called like the main, I don't know how you call it in English, but the main person of the worldly Bektashis. Correct. So I was like, is this a title that is like... Kryegjyshi, chief grandpa, whatever you call Yeah, it. That's the chief- exactly right. Kryegjyshi So the chief grandpa, like of the whole Yeah. Bektashi world, is in Albania. never said the Albanian world, but the whole world. And that got me thinking, And we're in Albania. Tirana or? probably. Në Skarpar. Malin Tomorre. In Berat gjeni. Mali Tomorre, the big mountain behind Berat, that's where they go to worship. In the high places, I actually have a slide for that. I have to find it, but I have that. I have a Pra, couple of ne e maps. dinë që jemi qendra e botës, po bota nuk e dinë që ne jemi qendra e botës. Well, we've got a couple more slides and we can finish up. Okej, edhe një dy slide dhe do mbarojmë. We're going to skip some. Do kalojmë disa. Keep going. Going. Back up. And let's do that for a minute. Ne ta bëjmë këtë për disa momente. One of the so there are things that are driving modern Islam. Ka disa gjëra që e motivojnë tani në botën moderne islamin. And in the last, say, 30 years, there's been in the last 50 years, there's been a great increase in Muslim outreach. Në 50 vjetë e fundit ka pasur një lëvizje shumë të madhe misionare nga Islami. Much of that was stimulated because of the losses that Islam suffered in the colonial period. Edhe kjo ka të bëjë për shkak se Islami pësoi shumë humbje gjatë periudhës kolonizatorëve. So if we say let's just give it a date. If we say 1750 to 1950, Le themi 1750 e 1950, periudha kolonizatore, Islam was devastated, Islami si thua është ngridru. humiliated. U humbi shumë toka. The word humiliated is a word, not my word. Nuk është termi që përdor unë që Islami u poshtërua. That's a word that the Islamic Brotherhood used in the 1920s. Është vëllazëria muslimane e quajti kështu e tha me gojën e vet që Islami ka përjetu një humbje dinjiteti në sytë të gjithë botës. Makes sense. If Islam is the most advanced culture in the world, Sepse në mendjen e tyre, nëse Islami është kultura më e përparuar në historinë e njerëzimit, if Islam has the greatest way of life, nëse Islami ka mënyrën më të zhvilluar të jetës, if Islam is the originator of so many things, nëse Islami është origjinuesi i kaq shumë gjërave, so a modern Salafi will say that modern science started with Islam, janë salafi ato që thonë që shkenca moderne fillon me Islamin. not the scientific revolution or Nuk e ka fjalën për revolucionin shkencor, not with and you may Photoshop out earlier influences on Islam, kuptoj që mund të bësh manipulosh, mund të bësh Photoshop ato influencat e të hershme të Islamit. like at its height in the Arabic Empire was learning and gaining because it had acquired territory from the Byzantines, for example. Edhe për shkak ato do thënë që shikonin në fillim se si Perëndëria arabe fitoi territor, madje pushtuam Perëndërinë bizantine. And those Byzantines and Egyptian Christians had thousands of volumes of history, science. Edhe keni parasysh që kur një perëndëri shkon dhe pushton, ajo përfshin brenda vetes saj gjitha arritjet që ai komb apo ai shtet tjetër ka arrit. Perëndëria bizantine me gjithë arritjet e veta tani absorbon perëndëria islame. Shkon në Egjipt, ka
ka librari, ka njohuri, ka zhvillim shkencor, mendim filozofik, i glaboron ato gjitha, i përvetson. Dhe thot, shikoni se sa të përparuar kemi qenë ne. So a Salafi is going to say, we were not primitive people. We're not Edhe thonë që colonies. edhe Salafi thotë shiko se ne nuk kishim koloni, nuk kishim njerëz primitiv. We were navigating the world. Ne po navigonim botën. And they're not, I mean, they're telling the truth Edhe in large part. një farë pjesë thonë vërtetën. We were sailing ships from Arabia all the way to China. Edhe thonë që shiko se ne kemi pas udhëtime, ekspedita, zbulimi nga bregu arab deri në Kinë. How do you do that unless you have celestial navigation? Si mund ta dish të nëse ti nuk ke matematikë astronomike që të navigosh natën edhe ditën. The building blocks for those ideas, though, were never taken from the Arabian origins. They were taken by the conquests. Problemi është se kjo njohuria shkencore që ato përdoren për pushtim nuk origjinon nga shkretirët arabe, po janë të huazuara edhe të grabitura nga ato kombe që ato pushtuan. But it did create changes and developments in the world that were far in advance of the medieval West. Por që pastaj u përdorën edhe u kombinuan me qëllim që të kishin një lloj avantazhi mbi Evropën mesjetare. So Islamic Spain is far more advanced than Paris. Pra në këto sens, për shembull, Spanja islamike në atë vit është më e avancuar se sa Parisi, Franca. The loss of self-esteem, the loss of power creates an anger. Edhe kjo humbje e dinjitetit dhe e fuqisë ndër këta muslimanët krijon urrëtie, krijon inat. There's a humiliation. Sepse thonë që ne jemi të poshtëruar. If we're such great people, why are we trying to leave to go to the West instead of the West coming to us? Nëse ne jemi një popull kaq i avancuar, me një religjion kaq avancuar, pse po emigrojmë ne drejt Perëndimit dhe nuk po emigrojmë Perëndimi drejt nesh? So you have the development of organizations that devote themselves Dhe kështu ke organizimin e organizatave që e përkushtojnë veten e tyre to both eliminating the dominance of Western powers over them, që nga njëra anë punojnë fort për të eliminuar dominimin e fuqive perëndimore mbi ato, and then later the extension of Islam to those Western edhe states. pastaj shtrirjen e Islamit mbi këto shtete që këta duan t'i ulin dominimin, Anglia, It's sort of both part of the same wave. edhe është pjesë e të njëjtës qëllimi. We'll stop here. Question related to this. Plenty of questions. Go ahead. This one. In Tirana, in the center next to the parliament, they're building a huge mosque. Nadia, could you go and get Bella? It's being sponsored by Turkey, and soon it's going to be launched open. My question is, how much this can affect society and change Albania? Because I'm sure many people from outside will come to this mosque and there'll be huge gatherings. It's a huge center. That's a great place. question. Does anybody know where the money for the mosque is coming from? Saudi Arabia and Iran. Well, he said Turkey. He didn't say Saudi Arabia or Iran. Is it Turkey? I think Turkey, and I heard I have some other missionaries friends here. They say in the past years they already built more than 700 mosques around Albania. If it's Saudi Arabia and Iran, we know that's going to be more of a Salafi kind of thing. If it's Turkish, it might be, or it might be a Gulen kind of thing. So I don't know which of those it is. It would be, if you can find out, that would be great. I Like- think Pra. everyone was here. Pyetja, po, ka kalu këtu. Pyetja që bën vllai është tani që po bëhet xhamia në qendër Tiranës. Çfarë lloj efekti do ketë mbi Shqipërinë? Erdogan's been Billi trying to, i bjen shkurt edhe thot duhet me pas se nga vjen leku, se nga vjen leku do nisë edhe përkushtimi. Nëse leku vjen nga Gulami,
ulemi është vjen nga Turqia ose vjen nga një shkollë më e butë e Islamit në Shqipëri. Nëse vjen nga Arabia Saudite mund të jenë lekt salafit. Mund të jetë lekt salafist. I don't know if I'm repeating you or not. What did you say? That might help. Yeah, I said that if money comes from Gulem, then it will be a smoother school of Islam. If it comes from Saudi Arabia, Yeah, that's it will exactly be right. Salafis. Nëse do të ishte nga Guleni, do ta kishin ta edhe këtu Erdogani, ata që të mbyllim të shkollat e këtyre Guleni. Nëse do të ishte Guleni, patjetër që do ta kishin e vetëm So Erdogan Gulen has built a lot of stuff in Albania and started a few businesses and entities. Yeah. Erdogan has been here, I think in the past year has been like 4 or 5 times. And he has been talking about closing down all the hospitals, schools, everything that Gulen has started here. If the new mosque was Gulen's installation, then he will have said something about it too. But we haven't heard that he pronounced himself against it. Yeah, so that may indicate whose money is starting this. Erdogan's been trying to, deport Gulen for more than 10 years. Okay, what is going on between Gulen and Erdogan? Why that? They're mortal enemies. Why? Well, Erdogan's propaganda is that Gulen was trying to overthrow Erdogan. Okay, propaganda e Erdoganit është që Guleni po përpiqej ta përmbyste Erdoganin. There have been several attempts in Turkey to try and unseat Erdogan. Kanë qenë disa përpjekje për ta përmbysur Erdoganin në Turqi, kjo është e vërtetë. Now, Gulen always denies all of this. Gulen gjithmonë e ka mohu që ka pjesë në këtë çështje. I don't know, personally. Nuk dihet, nuk është e qartë nëse është kështu apo ashtu. Did Gulen really try to do that? Nuk mund ta thot njëri dot ende nëse është përpjek me përmbysë Erdoganin. What I know for sure is that Gulen is completely opposed to Erdogan's approach. Por çfarë di me siguri është që Guleni është plotësisht kundra gjithë qasjes që Erdogani ka për gjithçka. And before Gulen fled Turkey, Dhe përpara se sa Guleni të arratise nga Turqia, they were in a battle between each other to see who can build more universities in Turkey. ata ishin një konkurrim me njëri tjetrin se kush ndërtonte më shumë universitete në Turqi. Because he who builds more universities in Turkey controls what kind of graduates are produced. Sepse ai që ndërton më shumë universitete është ai që kontrollon se çfarë lloji laureatësh prodhon, çfarë lloji intelektualësh prodhon, dhe në cilin drejtim ato do votojnë. When Erdogan, I think, was mayor of Istanbul, Mendoj që kur Erdogani ishte kryetari i kryebashkiakut të Stambollit, he took all the available government money he had and started building Muslim universities in Istanbul. ai mori gjitha lekët qeveritare, lekët sekulare dhe ndërtonte universitete islamike. Then he provided large, generous scholarships to move move Turks from central Anatolia, which was much more conservative Muslim, into Istanbul in order to change the politics of the city. Dhe gjithashtu jepte bursa studimi njerëzve që ishin nga Anadolli, nga vende që ishin më konservatore, t'i sillte për studime në Stamboll me qëllim që të ndryshonte tash demografikën e qyteteve të mëdha. What does Erdogan stand for? What does Gulum stand for? Is that one more secular, one, or what is It all the depends difference? on what. It's almost like rock. What, Jenny? She doesn't feel well enough to be here. It's it all depends on who's telling the truth. Tash çdo gjë varet se kush po tregon të vërtetën. If you are from Albania, Nëse je nga Shqipëria, you're always a little skeptical about e it. je gjithmonë skeptik për çdo gjë që dëgjon. And so am I. Edhe kështu jam dhe unë. 66%. Erdogan's public statements Deklaratat publike që bën Erdogani he's going to revive the Ottoman Empire. është se ai do të ringrë Perandërinë Otomane.
He's going to bring back the grandeur of the Islamic Empire. Ai do të ndërtoj atë madhështinë e perandërisë islame. So in order to do that, you have to take everything, you have to move the center of the world to Istanbul. Dhe për ta bërë këtë gjë tash duhet të lëvizësh qendrën e botës, duhet ta bësh Stambollin. And he did everything he could to try and create that picture of things. Dhe u mundua të bënte gjithçka që ishte mundur që ta portretizonte Stambollin si qendër e botës. So in the 90s and early 2000s, Turkey became a manufacturing powerhouse. Dhe kështu në vitet 90 edhe në vitet 2000, Turqia u bë një fuqi industriale prodhuese e jashtëzakonshme. Your washers, your dryers, your cars, Çdo gjë që prodhosh në botë prodhosh në Turqi. your computers were not made in China. Nuk bëheshin atëherë në Kinë, bëheshin në Turqi. Sign of power, influence. Ajo është fuqi, është influencë. The question is this fueled by his love of Islam or not? Tash pyetja është nëse ishte vërtet e fuqizuar nga dashuria për Islamin apo jo. Inside Turkey, you have the opinions that go in two directions. Brenda në Turqi, turqit janë të përçarë në këtë çështje. And the opinions I'm talking about are like Christian opinions. Edhe madje edhe brenda vetë të krishterëve janë të dyzuar në këtë çështje, në opinionin që çato mendojnë se cili është qëllimi i Erdoganit. One opinion is Erdogan is a monster who wants to destroy Christians and anybody in his way. Një pjesë e tyre mendojnë që Erdogani është një monster që do të shkatërrojë gjithë krishterët dhe çdo që i del përpara, Because he's a true Muslim. për sepse është një musliman i vërtet. The other school of thought is that Erdogan wants to destroy everyone in his way. Shkolla tjetër e mendimit është që Erdogani do të shkatërrojë vetëm ato që i kanë zonë rrugën, Because he's a monster and it doesn't make any difference whether he's a Muslim or not. sepse ai do të shkatërrojë gjithë ato që i kanë zonë rrugën, pavarësisht nëse është i krishter apo jo, thjesht do të shkatërrojë ato që ka rrugës. And what he's doing is making alliances with Muslims in order to increase his power. Dhe çfarë po bën është po bën politikanin, po bën marrëveshje me gjithë ato që kanë sadopak fuqi që të rrisë fuqinë e tij. But it is a gamble that he's taken. Por këtu ai po lumbi xhoz. Because the core economy of Turkey is in a state of semi-collapse right now. Dhe sepse zemra e ekonomisë e industrisë së Turqisë është gjysmë në shkatërrim tani, është gati një kolaps total. Their currency is only worth a fraction of what it was 5 years ago. Vlera e lirës turke, duke qenë që janë akoma lira, është vetëm 1% e asaj që ka qenë dikur. So it's a dangerous game. Kështu që në këto momente Erdogani po lën një lojë të rrezikshme. And what's in the man's heart, I don't know. Çfarë ka në zemrën e njeriu, nuk e di. Though I have a pretty good hunch it's not Islam. Por përmendjen time, për aq sa e unë kam profilizuar Erdoganin, I nuk është Islami. have no doubt he's a Muslim. Nuk e vën dyshim që është musliman. But I don't know that that's what's pushing all of these Po nuk things. mendoj që Islami është agjenda e tij. He's done some really horrible things. Ai ka bërë disa gjëra të tmerrshme, And I'm not sure you need Islam to do horrible things. e nuk mendoj që ke nevojë për Islamin që të bësh gjëra aq të këqija sa çka bëra ai. And Gulen has a much more liberal view of society. Nga ana tjetër, Gulemi ka një këndvështrim shumë liberal për shoqërinë. So Erdogan blames Gulen by saying, the reason you're being such a good guy is because you just want my job. Erdogani kuptoi thot Gulemit që ti e portretizon veten si si burri i mirë sepse ti do të marrësh më postin. See, you're asking a very logical question. Në këtë moment po bëjmë një pyetje shumë logjike. But we still don't know yet who's who. Por në këtë moment ende nuk e dim se kush është kush, cili është qëllimi i kujt. What we really do know is that Gulen represents what I would say is modern Turkey. Por çfarë mund të them është kjo që Guleni përfaqëson Turqinë moderne. Are you saying modern Turkey by the Turkey of Ataturk? Yep. Pra Guleni përfaqëson Turqinë Ataturkut, një republikë moderne perëndimore. He goes further than Ataturk because he's more
explicitly Muslim than Ataturk was. Ataturk was also an alcoholic, among other things. Right. Ladies' man. Yeah. Guleni shkon për te, asaj që ai ishte Ataturk, sa Ataturk ishte pianec, ishte edhe feminist, edhe nuk ishte fare musliman, dhe bile ja hoqi me dhun Ferexhet edhe me ligj, që ai ishin qitjane Ferexhet i hoqi gjitha me ligj. Ataturku, edhe tha të gjithë do vishin në mënyrë si në Paris. Por nga ana tjetër Guleni është më musliman se Ataturku. So anyway, you end up with Gulen that tries to produce a self-image. Për kështu që kemi një Gulen që përpiqet të prodhojë një vet imazh Of Muslim, but also moderate Muslim generosity. të një muslimani, të bujarisë të një muslimani apo të bujarisë të një muslimani modern. And Erdogan tries to present an image of the pre-modern greatness of the Ottomans. Ndërsa Erdogani portretizon atë imazhin e mallshtisë së perandorisë otomane para modernizimit. In both cases, both guys market themselves. Në të dyja rastet, të dyja palët e promovojnë njëri tjetrin, bëjnë marketingun shumë bukur. And for that matter, even the insults about Ataturk, is an alcoholic, or is a womanizer. Madje edhe ato akuzat që bëhen për Ataturkun që ishte pianet, që ishte feminist, Are basically stories people tell. janë praktikisht histori që tregojnë njëra apo tjetri për të denigruar një lëvizje, Because they want to destroy its influence. se duan të shkatërrojnë influencën e I Ataturkut. don't know whether these stories are true or Nuk not. e di nëse historitë janë vërteta apo jo. So there we have Islam in the Balkans. Me kaq e mbyll.